Bosnia-Hercegovinë, kryesisht kanë ardhur nga televizioni publik i Republikës Srpska, por edhe nga disa televizione dhe media të tjera në Bosni, cilët kanë raportuar normalisht jo zyrtarisht se në Bjelin, pra një qytet në Bosnia-Hercegovinë, dyshohet se është arrestuar një person që mund të jetë Faton Hajrizi, pra personi i kërkuar për tashmë për vrasjen e një polici dhe plagosin një tjetëri në Lëznicë të Serbisë. Me gjithat, ende nuk ka asgjë zyrtare, një pjesë e madhe media o paka shumë kanë treguar se një pjesë e këti qyteti, pra në Bosnjë-Hercegovinë, diku në rrugën Raçanska, i gjitha jo pjesë është blokuar nga policia, paka shumë mund të shihet edhe në një video që është postuar nga Radio Televizioni Republika Srpska, pra ku realisht i gjitha jo rrugë është blokuar dhe gjithçka thuhet se lidhet paka shumë me ndalimin apo arrestimin një personi që me gjas mund të ketë lidhje me vrasjen e polisit dhe plagosin një tjetëri. Me gjithat, pra po dhëmë deri me tani nga të gjitha mediat atje qoftë nga ky televizion, pra që është publik i Republika Srpska, po edhe nga e një danë dhe media tjera që janë raportuar si rast, gjithçka është jo zyrtare, ende nuk ka diçka zyrtare nga ana e autoritetit në Bosnjë, por realisht as nga ana e autoriteteve në Serbi. Vetë ministri punëve të brendshme së fundi ka deklaruar se ende janë në hetim në rreth asaj nëse ka qenë Fatoni apo Artani, siç ishte raportuar më herët, me që dokumenti i këtij të fundit është gjetur në vendngjarjen ku dhe ka ndodhur vrasja policit timi. Megjithatë, kjo është reja e fundit, por që ende nuk është komplet zyrtare, okay. Po thonë, Kosovë, për të bërë edhe një përmbledhje një herë, për të bërë një përmbledhje një herë, Faton Hajrizi, kush është ky personazh? Është i njohur në Kosovë apo jo? Është i njohur, bile shumë i njohur, do të thoja, aq më tepër tash kohëve të fundit, sepse Faton Hajrizi qysh në moshën 15 vjeç, por më njëherë pas luftës, është arrestuar dhe është dënuar me disa vjet burg pasi kishte vrarë një ushtar rus. Pra që në atë kohë ishte pjesë e forcave të Kforit, nëse mund t'i quajmë kështu, sepse nuk ishin zyrtarisht pjesë e Kforit, por ishin ata ushtarë të rusë që kishin hyrë më njëherë pas luftë, pra në qeshore 99-ës në teritorin e Kosovës. Një pjesë e tyre ishin dhe vendosur në aeroportin e Prishtinës dhe në atë rajon. Dhe pas një përleqje që ata kanë pas, ky kishte vrarë një ushtar rus, dhe që nga atëherë realisht Faton Hajrizi ka qenë disa herë në burg, pastaj edhe për vepra tjera penale, duke përfshirë edhe tentim vrasje, plagosje, rrahje, vjedhje e shumë të tjera. Ai kishte ikur nga burgu i Smerkovnicës para pak ditëve, për të gjashtën herë, mos gaboj, thimi. Okay. Pra ka pas ikje spektakolare dhe më herët si person. Dhe vazhdimisht gjatë tyre ditëve sa ka qenë arrati realisht, ka qenë non-stop i ekspozuar po dhënë në media sociale, sidomos në TikTok, ku ka pas mesazhe edhe për autoritetet kosovare, ndërkohë që gjithçka pastaj ka rrjedhur nga ikja e tij deri te eventualisht në bazë asaj çfarë shton pak a shumë nga vëllai i tij, pra që fillimisht u konsiderua si i dyshuar, që ai ilegalisht kishte shkuar në Gjermani ku edhe jeton vëllai i tij, dhe atje pastaj ka i ka vjedhur dokumentet e vëllait të tij dhe pastaj ka tentuar që përsëri të kthehet apo të kaloj në një vend tjetër. Kjo nuk është marrë vesh ende saktë se cili ka qenë rrugtimi i tij, por gjithçka pak a shumë nisën nga kjo. Por parimisht Faton Hajrizi është person i njohur për vepra të ndryshme penale dhe ka qenë i dënuar për disa vjet, por që para pak dite ishte arratisur nga burgu. Një burg normal i versionit të hapur që ndodhet rrugës për në Mitrovicë të jo larg Prishtinës. E kuptoj, në fakt, ajo që po lexoj është që gjithë politika në Kosovë po bën thirrje që mos politizohet, edhe mos marrë ngjyra nacionaliste kjo ngjarje apo jo. Absolutisht nuk mund të politizohet thimi, sepse në fund të ditës një kriminal është kriminal pavarësisht se çfarë nacionaliteti ka. Duke qenë se vetë zoti Hajrizi, që tërë Faton Hajrizi ka qenë dhe është vazhdimisht, do mund që nga dita e arratisis ka qenë i kërkuar nga autoritetet e Kosovës, ka qenë një person me të kaluar kriminale dhe me disa vepra të ndryshme kriminale, pra ka qenë i kërkuar nga është të nduar pra që të kapet edhe nga vetë autoritetet kosovare për të rrëkthyr në burgim për ta vazhduar burgun për cilin edhe ka qenë i dënuar për vepra komplet të tjera, sepse pjesën e burgut për vrasjen e ushtarit të rusë me sa di e ka përfunduar, megjithatë ai ka vazhduar pastaj edhe me vepra tjera penale dhe në këtë rast është totalisht jo në rregull nëse gjithë ky politizohet apo tentohet të bëhen krahasime çfarë edhe po pak a shumë po ndodhin deri diku
nga autoritetet serbe dhe nga disa media serbe duke tentuar pak a shumë që ta krahasojnë qoftë me rastin e Banjskës apo rastet e tjera, sepse deri këtu kanë arritur Kosovë. Pavarësisht faktit se deri këtu kanë arritur. Po tani ka pas ta zëm pati deklaratën nga vetë zoti Ivica Dačić që gjithë këtë e konsideroi si rast si një terrorist që ka ikur nga Kosova, që ka ardhur në Serbi me qëllim për ky vepra të tilla, do të thonë është totalisht e palogjikshme të mendohet një gjë kur realisht është shumë e qartë dhe thjesht tentimi i Faton Ajrizit kanë qenë që të largohet për të mos u kapur as nga autoritetet kosovare, duke qenë se ka qenë një i burgosur, një person i dënuar për krimet e tij, ka tentuar se ta ratisë dhe të mos kapet as nga autoritetet kosovare. Kështu që absolutisht është absurd dhe realisht edhe të bëhet krahasime eventuale apo të konsiderohet se gjithë kjo mund të ketë qenë e qëllimshme, sepse prapo them, kriminali në këtë rast nuk mund të ketë nacionalitet, a është kriminal si në Kosovë, si në Serbi, si kudo që të ndodhet.